Tenderët pa konkurim vijojnë të jenë një metodë e zakonshme për institucionet e pushtetit vendor. Këtë herë, Bashkia e Vollit ka hapur një tender për rikonstruksionin e shkollës fillore Myrteza Sala në Bilisht dhe procedura është bërë pagar. Në prokurimin me vlerë 91 milion lek ose rreth 790 mijë euro, ka marrë pjesë vetëm një kompani e cila përbëhet nga Bashkimi Operatorëve Alco Impex General Construction dhe Alco Impex Construction, e cila automatikisht është shpallur fituese pasi autoriteti që ka hapur tenderin nuk ka vërejtur probleme në kriteret e paraqitura. Megjithse procedura është zhvilluar pa konkurim, dukshëm vjedrese shumë e kërkuar nga kompania për realizimin e punimeve ka qenë sa 99% të vlerës së tenderit. Punimet për rekonstruksionin e shkollës do duhet të përfundojnë brenda 6 muajve që nga nënshkrimi i kontratës. Edhe në verifikimet e kryera nga Open Data, kjo procedurë është vlerësuar me flamur të kuq me arsyen e mungesës së konkurrencës. Dy kompanitë fituese me sa duket janë të preferuarat e bashkive në procedurat publike, pasi pak javë më parë me të njëjtën procedurë fituan tenderin prej 5.5 miliard lekësh në Bashkinë e Kavajës. Edhe pse garojnë si bashkim operatorësh, subjektet menaxhohen nga njëti person që është Arbër Abazi, i cili rezulton pronar tek njëra dhe administrator tek tjetra.